nga tjetër kam shtymin që Vladimir Putin nuk ulet në tavolin pa marrë Kurskun. Pra do pastoj Kurskun si thuash nga forcat ukrainase dhe pastaj do ulet në tavolin me Ukrainën, sepse vetë nuk e lejon thuash pjesa strategjike po dhe sedra e tij si presidenti i Rusisë që të ulet në tavolin duke patur një pjesë aq të vogël si territori i Rusisë të pushtuar nga Ukraina. Kështu që çështja nuk mendoj se është kaq e thjeshtë sa dukej në fushat sigurisht kuptohet që ato janë fjalë populiste për të marrë votat, por në terren pastaj administrata Trump do të gjendet para një çështje shumë jashtëzakonisht të ndërlikuar, të drejtës ndërkombëtare, po dhe të interesat të mëdha amerikane në Evropën lindore, po dhe më gjerë. E kuptoj. Do shkojmë pak në lindjen e mesme, duket se ka një hap të parë pozitiv që ishte marrëveshja mes Izraelit dhe Hezbollah me ndërmjetësimin amerikano-francez. Pse Izraeli dha kompromisin për këtë armpushim, këtë paqe në këtë moment? I arriti objektivat? Marrëveshja mund të quhet marrëveshje. Po, marrëveshja mund të quhet një fitore e Izraelit, jo fitore 100%, sepse fitore 100% do ishte nëse do shkatonin thellësisht Hezbollahun, por ka arritur, janë plotësuar thuajse të gjitha kushtet që paktën marrëveshjen kem lexuar unë, ishin plotësuar thuajse të gjitha kushtet që kishte Izraeli, pra Hezbollahu vazhdoi të mbijetojë, por nuk do jetë më një organizat ushtarake në jug të Libanit, pra në jug të Libanit në kufi me Izraelin do të jetë vetëm ushtria libaneze e cila do të jetë armatosur. Hezbollahu do të lëvizë 30 kilometra nga kufiri, pra në këtë këndvështrim Izraeli ka arritur objektivat e veta dhe kishte edhe një interes, themi, të tretë në palë që arrit marrëveshja, interesi ishte Iranit. Irani kishte prej kohës, kishte le të themi kishte lëshuar sinjale diplomatike ndaj Francës, por ndaj Shtetet Bashkuara që ishte gatshëm për një marrëveshje. Dhe fakti që arsyeja pse Irani ishte gatshëm për marrëveshje ishte sepse po mundohej të shpëtonte çfarë të shpëtonte nga Hezbollahu në Liban, sepse Izraeli ka dhënë një goditje të jashtëzakonshme Hezbollahut në Liban në këto një muaj, dy muaj luftë që ka zhvilluar aty. Që Hezbollahu do i duhet një kohë gjatë për të rimarë vetën, si thuash, nëse do ta lejë Izraelit të marrë vetën. Dhe interesi i Iranit ishte edhe gjithashtu për një marrëveshje. Pra, ishte shumë palë cilat ranë dakord për një marrëveshje të tillë dhe aq më tepër që kam shtypën Izraeli dhe Netanyahu kuptoi që një shkatrim 100% të Hezbollahut nuk e bënte dot, sepse kemi përshtypjen që është një organizatë dhe ushtarake dhe politike. Pra mund të shkatrosh ushtarakisht, por politikisht do jetë përsëri aty pjesë e Libanit. Kështu që ishin shumë palë cilat arritën të kuptonin që kishin plotësuar objektivat e veta, pra dhe Izraeli plotësoi objektivat, po dhe Irani arriti të shpëtoi çfarë mund të shpëtonte nga Hezbollahu në Liban dhe arritën një marrëveshje që u mendoi se ishte një fitore për Izraelin mbi të gjitha.